Mirëmbrëma të nderuar shikues, mirë se vini në emisionin Prime Time këtu në Kanal 10. Në lajmin e orës së fundit është i trisht, fatkeqësisht ka vdekur në moshën 84 vjeçare Madeleine Albright, ish sekretarja amerikane e shtetit e para, grua që vinte në krye të diplomacisë amerikane në vitet e 90-ta, në kohën kur president ishte Bill Clinton, një mik i jashtëzakonshme e madhe e Kosovës. Ka vdekur nga kanceri në moshën 84 vjeçare. Lajmi është bërë publik vetëm pak minuta më përpara nga familja e saj dhe natyrisht është lajm absolut ndërkombëtar i të gjitha mediave, një figurë e pazëvendësueshme, e jashtëzakonshme, Madeleine Albright, një refugjate nga Çekia, nga Republika Çeke, nga Praga, e cila ka mbritur pramajat e politikës amerikane. Dhe kjo është deklarata e saj, e familjes së saj, pra teksa bëhej publik lajmi për vdekjen e saj. Jemi me zemër të thyer, njoftojmë me zemër të thyer se Madeleine K. Albright, sekretarja e 64 amerikane e shtetit dhe gruaja e parë që ka mbartur këtë pozitë, ka vdekur më herët gjatë ditës. Arsye vdekjes ishte kanceri. Ajo ishte e rrethuar nga familja dhe miq. Ne kemi humbur një nën të kujdesshme, një gjyshe, një motër, një teze hall, një mike. Madeleine Albright, e lindur si Maria Jana Korbelova, ka qenë lindur në Prag dhe ka ardhur nga në Shtetet e Bashkuara të Amerikës si refugjate në vitin 1948 dhe ka shkuar deri në majat e vendimarrjes amerikane në politik, duke e pranuar edhe medaljen prezidenciale të lirisë në vitin 2012, që është nderi më i madh që mund t'i jepet një politikani, një civili në këtë rast. Një kampione e palodhshme për demokraci dhe të drejtat e njerëzit. Ajo në kohën e vdekjes ishte profesoresh në Georgetown University School për shërbimin e jashtëm, ishte udhëheqëse e Albright Stonebridge Group, pastaj ishte pjesë e Denton Global Advisors, udhëheqëse e Albright Capital Management, presidente e Harry Truman Scholarship Foundation, presidente e National Democratic Institute, NDI, pra që është një organizatë e respektueshme amerikane e cila vepron dhe ndihmon shumë në Kosovë, ishte udhëheqëse e US Defense Policy Board dhe autore. Ajo e krijoi Institutin për çështje globale Albright në Wesley College, si dhe ka shërbyer si pjesë e Aspen Institute edhe ka qenë antare e Washington National Cathedral. Ishte 84 vjeçare. Pra, ka vdekur në moshën 84 vjeçare Madeleine Albright, një kampione e lirisë, e drejtave të njerëzit, siç thuhet në komunikat, por një mike e jashtëzakonshme e Kosovës. Kanë reaguar menjëherë presidenti Vjosa Osmani, kryeministri Albin Kurti dhe e gjithë Kosova, pra është në dhimbje për vdekjen e sekretares Albright, e cila ka bërë kaq shumë për Kosovën. Kjo është postimi i presidentës Vjosa Osmani, e cila në vetëm pak minuta pas publikimit të lajmit ka shprehur pikëllimin e saj. E tronditur thellësisht nga humbja e mikës së madhe të Kosovës, Madeleine Albright, ishte sekretare e shtetit të SBA-va, ajo na dha shpresë kur nuk e kishim atë, u bë zëri ynë, e krahu ynë, kur nuk kishim as zë as krah. E njohu dhimbjen e popullin tonë, sepse edhe vetë kishte përjetuar persekutimin qysh në fëmijëri, prandaj qëndroi vendosur kundër Miloševićit deri në ndaljen e gjenocidit të tij në Kosovë. E përkraj pa rreshur Kosovën deri në frymën e fundit, prandaj populli i Kosovës do ta kujtojë përjetësisht. Modeli i saj, një heroine të pamposhur, guximtare të vendosur për të mbjellur vlera demokratike në çdo vend, do të mbetet për herë modeli që do e ndjekim ne që patëm fatin ta njohim, si dhe shumë breza pas nesh, ka shkruar presidentja Osmani, teksa ka shoqëruar një fotografi me ish sekretaren amerikanë të shtetit. Ka reaguar menjëherë edhe kryeministri Albin Kurti, do të shohim postimin e tij në Twitter, besoj apo regjia në anglisht. Jam shumë i pikëlluar teksa kam dëgjuar për vdekjen e Madeleine Albright, një grua jashtëzakonshme me moral të pa kompromis për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një mike e madhe e Kosovës deri në fund dhe një partnere me gjithë ata që ndjekin paqen, lirinë dhe demokracinë. Do të na mungosh zonja sekretare, ka shkruar kryeministri Kurti.
Zona Albright ishte në kampet e refugjatëve gjatë luftës, ishte në Kosovë, ka një statuj në qendër të Prishtinës, e bërë për së gjallë, natyrisht e ka vizituar Kosovën disa herë dhe më vonë gjatë këtij misioni do të flasim më shumë për të dhe me lidhje direkte që do të kemi nga Washingtoni, por shohim një video nëse kemi një prej vizitave të saj të para pas çlirimit të Kosovës, e dëgjojmë pak me zë një fjalim e saj pritja e jashtëzakonshme që u bë në Prishtinë. Më vonë do të kemi të tjera materiale gjatë këtij emisioni, pra që do të sjellëm edhe fjalime të guximshme, të forta të zonjës Albright kundër Miloševićit, kundër regjimit të tij, kundër gjithçkaje që ajo pra angazhoi. Nëse mund ta gjejmë edhe regjia postimin e ish-presidentes Atifete Jajaga, e cila ishte një mike e afërt e zonjës Albright, ishte e ftuar në vitin 2014 në SBA, disa herë në fakt ka pasur një bashkëpunim të shkëlqyeshëm dhe është një ditë pikëllimi për shqiptarët e Kosovës, për atë çfarë ka prezantuar Madeleine Albright, është urryer nga serbët për shkak të qëndrimeve të saj që ka mbajtur pro Kosovës. Ish-presidenti Atifete Jajaga ka shkruar që jam e shkatruar nga vdekja e Madeleine Albright, një lidere jashtëzakonshme, një luftëtare e fortë dhe një dikush që ka mbrojtur lirinë dhe demokracinë. Ka qenë modeli im, rol modeli im, inspirimi im dhe një mike shumë e afërt. Ne gjithmonë do të nderojmë trashëgiminë tënde, gjithmonë mirënjohëse për leadershipin dhe misin tënde, ka shkruar ish-presidentja Jajaga, e cila pra ka pasur edhe mike personale zonën Albright. Ka reaguar edhe ish-kryeministri Ramush Haradinaj, i pikëlluar për humbjen e mikës së madhe të Kosovës, sekretares Albright. Kosova dhe populli i saj do të kujtojnë gjithmonë angazhimin e saj për t'i dhënë zë dhe rrugë përpjekjeve tona për liri e konsolidim të shtetit të Kosovës. Pushlimet më të sinqerta për familjen, miqt dhe popullin amerikan, për gjithmonë në zemrat tona dhe në kujtesën historike të vendit u prejt në paqe, ka shkruar zoti Haradinaj, atë kësa e ka shoqëruar ngushëllimin e tij me një fotografi me ish-sekretaren Albright, atë kësa ajo po e shohim fotografinë në një prej vizitave të saj në Kosovë. Zoti Haradinaj pra e priste në zyrën e tij si kryeministër. Nuk di nëse liderët e tjerë në fakt janë më të rinj, nuk di nëse kanë foto, por Lumira Abdigjiku, lideri i LDK-s, ka reaguar, një kampione e demokracisë, një themeltare mbështetjes ndërkombëtare për Kosovën në orën tonë më të vështirë. Madeleine Albright do të mbetet emër i gravuar në historinë tonë për gjithmonë. Emra të tillë janë të rrallë, sonte humbëm një ikonë të lirisë. Madeleine Albright ka vënë një standard të papërsëritshëm të mbështetjes këmbgulse për vendin tonë, Kosova. Populli jonë, gjenerata tashme, shumë të tjera që do të vinë pas, do të kujtojnë e nderojnë sekretaren Albright për rolin e saj fundamental në përpjekjen dhe përmbushjen tonë nacionale drejt lirisë, pavarësisë e demokracisë, ka shkruar lideri i LDK-s. Në regjia, nëse mund të gjejmë profilin e Bill Clinton, sepse ai ishte natyrisht bashkëpunëtori i saj më i afërt. Zoti Clinton ishte president kur zonja Albright ishte sekretare e shtetit. Do të shohim nëse ka reaguar ende në Twitter, s'ka reaguar ende. Do të shohim nëse do të reagoj në Facebook. Presidenti Bill Clinton ka aty një faqe zyrtare, ende me gjas nuk ka ndonjë reagim. Shohim Memli Krasniqi, kryetari i PDK-s, i cili gjithashtu ka reaguar duke shoqëruar një fotografi
të vizitës dhe takimeve që zonja Clinton kishte me ish krerët e PDK-s, ish presidentin Thaçi dhe ish kryetarën e PDK-s, kryetaren e Kuvendit Kader Viseli. Me fillim të madh mor alarmin për vdekjen e mikës së madhe të shtetit të Kosovës, ish sekretares Madeleine Albright. Zona Albright ishte një personalitet i papërsëritshëm, simbol i diplomacisë amerikane në botë dhe i humanitetit e i lirisë për shqiptarët. Ajo do të mbetet për herë dashur në zemrën e secilit qytetar të Kosovës për rolin e saj vendimtar në ndalimin e gjenocidit serb në vendin tonë. Ajo është e lidhur fort nga dashuria për Kosovën dhe këtë mësmirje tregon thënia e saj: Kosova më bën krenare më së shumti në gjithë karrierën time. Kosova është me fat që pati një mbrojtëse e mike të tillë. Unë dhe Partia Demokratike e Kosovës bashkë ndjejmë me dhimbjen e popullit amerikan dhe të familjes së saj nderimet më të larta të përjetshme për jetën dhe veprën e Madeleine Albright. Ka shkruar Mjemli Krasniqi. Dhe do t'i kthehemi më vonë të nderuar shikues zhvillimeve dhe reagimeve të tjera që lidhen me këtë humbje të madhe për botën, për Amerikën, për botën, për Kosovën, për shqiptarët. Por më herët gjatë ditës kemi realizuar një intervistë ekskluzive me kongresmenin Riçi Torres, që është bashkëkryesues i Komitetit Shqiptar në Kongresin Amerikan, një grupues i madh për Kosovën, është nga Bronxi, është demokrat dhe ka folur, në fakt ka nisur iniciativë për të lobuar për anëtarësimin e Kosovës në NATO, edhe në Bashkimin Evropian për të marrë njohjen e 5 shteteve, u ka shkruar 5 shteteve mosnjose të BE-s, u ka shkruar ambasadave në Washington për të kërkuar njohjen dhe është shihet si pasardhës si Elliot Engel në lobimin e tij për shqiptarët. Do ta shohim bashkë intervistën dhe pastaj do të kthehemi të flasim fillimisht nga Washingtoni me Drilon Gashin, pastaj nga New Jersey me Petrit Zogajn për mesazhet amerikane dhe zhvillimet e fundit. Mirëmbrëma të nderuar shikues, mirë se vini në emisionin Prime Time në Kanal 10. Sonte në pjesën e parë të këtij emisioni kemi një intervistë veçantë, speciale dhe ekskluzive nga Washington me kongresmenin amerikan të Partisë Demokratike, zotin Riçi Torres, i cili merret me çështjet e Kosovës në Kongres. Greetings from Prishtina, Mr. Torres. It's an honor to be with you. Thank you very much for talking to us at Channel 10. I'm going to start by asking you for your reaction. It's been almost a month since Russia's invasion of Ukraine. How are you seeing, how are the things going there? Well, the humanitarian crisis in Ukraine weighs heavily on all members of Congress. We have been appalled by Russia's invasion of Ukraine, unprovoked invasion of Ukraine, and we've been appalled by Vladimir Putin's war crimes, crimes against humanity at the expense of the Ukrainian people. So it's important that the United States and the West and the free world stand fully behind the people of Ukraine. We must do everything we can to hold Putin accountable and to support the Ukrainian people. What can US do more? Can NATO do more? There are calls for NATO to do more. And as you've seen, I guess Kosovo is willing to help in any way we can. We've asked to host at least 20 journalists, and the Kosovo government is ready to also take refugees, as it has taken before with the Afghan refugees. Look, the United States and Europe have imposed the harshest sanctions in history, causing the Russian economy and banking system and currency and stock market to all come crashing down. So Russia is feeling the consequences of its actions. In the United States Congress, we approved more than $13 billion in new foreign aid to support Ukraine, both on a military and a humanitarian basis. And President Zelensky came before Congress in a joint session of Congress, and he requested a particular category of fighter jets, these MiGs, these Soviet-era fighter jets, and we should arrange for Ukraine to receive those fighter jets so that the Ukrainian army can have a fighting chance of surviving the aerial assault from the Russian army. As I said, Kosovo is fully on Ukrainian side, as are most of the European nations, a part of Serbia, which didn't join EU and US in sanctioning
in sanctioning Russia, and also you've probably seen rallies in Belgrade in support of Russia. What's your opinion on the impact this crisis can have in Western Balkans? Look, the United States has no greater ally in Southeastern Europe than Kosovo. And it's more important than ever before that we fully support our allies. The Russian invasion of Ukraine has essentially split the world into two, West versus East. And Kosovo is decisively on the side of the United States. And Serbia is on the side of Russia. And so for me, it's important that we support Kosovo, that we allow Kosovo to become a member of NATO, so that it enjoys protection from both Russian and Serbian aggression. The lesson learned from the invasion of Ukraine is that without NATO membership, countries are left wide open to foreign invasion. Should EU and US call out Serbia for siding with Russia? I mean, I'm in favor of holding Serbia accountable for aligning itself with Russia. Serbia is one of the few countries in the world that refuses to condemn or sanction Russian aggression, and that is unacceptable. Now, we've seen Kosovo's push. I mean, this momentum, Kosovo is trying to, in a way, benefit from what's happening by asking membership to NATO. And you've been a vocal supporter of this initiative. What are you concretely doing about this? Yeah, so as the co-chair of the Albanian caucus in the United States Congress, I've called upon every country in the European Union, such as Spain, to give Kosovo the recognition that it deserves as a sovereign, independent nation state. And I've called upon NATO to admit Kosovo as a member. NATO membership is key to protecting the security of Kosovo. And I'll reiterate what I said earlier. The United States has no greater ally in Southeastern Europe than Kosovo. Kosovo was one of the few and first countries to accept Afghani refugees at the request of the United States. So Kosovo has been there for us in our moments of need, and we should be there for Kosovo in its moment of need. Now, you've probably seen the letter that President Osmani sent to President Biden in asking for Kosovo to, asking for the US to help Kosovo become a member of NATO. But as you know, there are many procedures. It can take years. Do you think that those kind of procedures should be bypassed so Kosovo gets a speedy membership in NATO? Well, there's a need for a fast track for NATO membership. The stakes have never been higher, and Russia and Serbia pose a threat to the national security of Kosovo. And it's critical that we make Kosovo a member of both EU and NATO. Kosovo has been a loyal friend of the United States, a loyal friend of the European Union, and the least we can do is bring Kosovo into the NATO family. Now, you've mentioned your letter that you've sent to those EU nations that don't recognize Kosovo yet. There are 5 out of 27 that do not recognize. Have you heard back, Congressman, from any of the ambassadors you wrote in their embassies in Washington, D.C.? To my knowledge, we've gotten no response, but it takes a few weeks for us to receive responses to letters. So you say in your letters how Kosovo has progressed since declaring independence, and it deserves international recognition. Kosovo is an independent nation state. It's a sovereign nation state. And like all sovereign nation states, it deserves recognition from the international community, and it deserves recognition from every country in Europe. Now, the most engaging topic is the Kosovo-Serbia dialogue. It's been going on for years now, more than a decade. Obviously, Kosovo wants an agreement which would lead to its recognition by Serbia. Serbia opposes it. What do you see? What should happen? Do you see any new momentum after what's happening in Ukraine? Do you see President Biden's administration more engaged in having an agreement between both sides? We need the Biden administration to be more engaged, because without engagement from the United States, without engagement from the Biden administration, these negotiations will drag on indefinitely,
with no end in sight. Only the United States can land the plane smoothly and bring these negotiations to a close and create an outcome that recognizes an independent Kosovo. I mean, we do have an envoy of Mr. Biden, Mr. Escobar. Do you think that his personal contribution will help reach an agreement? Support from the United States can only be helpful. I mean, the United States remains the most powerful country in the world, and the U.S. has been the greatest friend of Kosovo and is going to be instrumental in moving the negotiations with Serbia forward. It should be nothing less than full recognition of Kosovo. And I mean, throughout the years, Kosovo has been asked to compromise about reaching a solution. Look, I will defer to Kosovo's determination of what's in its best interest, but my personal non-negotiable is full recognition of Kosovo. That's personally important to me, and it's important to the constituents I represent in the Bronx. You know, the Bronx is home to one of the largest Albanian diasporas, many of them from Kosovo. Yeah, and can you tell me about your relation with them, and I mean, why you are part of this caucus of American Albania? Well, the Bronx is one of the largest homes of the Albanian diaspora. I have close friends like Elliot Engel, who was the greatest champion of the Albanian community in the United States Congress, a great champion of Kosovo. I have friends like Harry Bashraktari and Marcho and I, who shaped my thinking on these issues. And before I was a congressman, I was a New York City council member and then a New York City council staffer for Councilman Jimmy Baca, who famously renamed a street for Mother Teresa in the Bronx. So I have a long-standing relationship with the Albanian community in the Bronx, and it's an honor for me to be a champion of Kosovo, to be a champion of the Albanian community in the United States Congress. What's your main priority? So, like helping raise Albanian issues in U.S. Congress. I mean, we've talked earlier. I mean, you are seen as a successor of Mr. Engel, and he's been for so many years, Congressman Engel. He has a statue in Peja, in west of Kosovo, a living legend for Kosovo Albanians. Do you hope to emulate him, like going in his steps when working with Albanians? Well, no one can ever replace Elliot Engel because he's in a class of his own. He's irreplaceable. But I hope to be a successor. I hope to carry on the legacy that he left behind and to be a champion of the Albanian community, to be a champion of Kosovo in Congress, to do whatever I can to fight for NATO membership and EU membership, to fight for universal recognition from the international community. I want the people of Kosovo to know that you have an ally in the United States Congress. It's very important that we do have a bipartisan support in U.S. It's been throughout the years like this. President Clinton was in power when the war happened and he ordered NATO to bomb Serbia. And then President Bush was in power when Kosovo's independence was declared. So do you work with Republican congressmen as well in raising Albanian issues? Yes, Congressman Aderholt is the Republican co-chair of the Albanian caucus, and I'm the Democratic co-chair of the Albanian caucus. And support for Kosovo, for the American-Kosovo relationship, is bipartisan. And it should be. What's the contribution that the community, the Kosovo Albanian community, gives in Bronx? Throughout the years. Look, the greatest strength of America, New York City, the Bronx is diversity. And the Albanian community has contributed powerfully to the diversity of the Bronx. Some of the most successful business people, like Harry Bashraktari, are members of the Albanian community who come from Kosovo and who have made tremendous contributions to the life of the Bronx, the life of New York City, and the life of America. So I'm enormously grateful for everything the people of Kosovo have done for the United States. I see that you just talked with Prime Minister Kurti. How was the conversation with him? What do you think about it? It's been 1 year that he's in power as a Prime Minister.
Well, the Prime Minister and I agree that it's more important than ever to ensure that the United States supports Kosovo. Following the Russian invasion of Ukraine, we have to fully support our allies, and we have no greater ally in Southeastern Europe than Kosovo. The Prime Minister indicated that he's coming to Washington in the months to come, and I look forward to greeting him and to continuing our discussions. It's been a long time that he's announcing his visit to Washington. We don't know when it's going to happen yet. Are you going to help him visit Washington soon? I am going to be as helpful as I can be. The Prime Minister should consider me an ally. The people of Kosovo should consider me an ally. And I look forward to greeting him and introducing him to members when he comes to the United States Congress. And when are you going to come to Kosovo? I hope to come in a few months. We have to go through the process of approving trips in Congress, but it's a priority of mine to personally go to Kosovo and see the country firsthand. As you can imagine. Thank you very much, Congressman Torres, for talking to us. Thank you. Thank you. Kemi qenë të ndëruar shkues nga Washingtoni me kongresmenin Riçi Torres. Do të kthehemi pas pak për të komentuar raportet ndërmjet Kosovës dhe SBA-s. Vazhdoni të qëndroni me programin tonë. Kemi kthyer direkt të nderuar shkues pas kësaj bisede speciale me kongresmenin Riçi Torres, i cili angazhohet për kauzat shqiptare në Washington. Do të lidhemi direkt nga Washingtoni me njohësin e marrëdhënieve ndërkombëtare, ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare, zotin Drilan Gashi. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Gjep. Faleminderit shumë për kohën, zoti Gashi. Fillimisht natyrisht dua të marr një reagim tuajin për vdekjen e ish sekretares amerikane të shtetit Madeleine Albright, një humbje e madhe. Një humbje shumë e madhe. Gjemal, sekretari Albright kur fliste për rolin e SBA-ve në botë, thoshte se është një këmbë i pazëvendësueshëm në udhëheqjen e nismave ndërkombëtare. Në fakt, ne sot kemi humbur një udhëheqëse të pazëvendësueshme në historinë e udhëheqjes së politikës jashtme në SBA. Ne e dim se sa ka bërë sekretari Albright për Kosovën në negocimin e mundjes Serbisë në Rambuje dhe në mundësimin e luftimit të NATO-s kundër forcave serbe, por edhe më pas në sponsorizimin kyç të pavarësisë Kosovës që do të vinte më vonë. Por që përtej vetëm rastit Kosovës, ne e dim se sekretari Albright ishte kyçe për zgjerimin e NATO-s, ishte kyçe për artikulimin e një politike të jashtme të SBA-ve që gjithmonë e vën SBA-n si udhëheqëse, por njëkohësisht partnere me shtetet e tjera. Kështu që gjërsa ne po e humbim sot një mikesht madhe të Kosovës, po e humbim edhe një udhëheqëse të pazëvendësueshme për politikën e jashtme të SBA-ve dhe një person cilin duhet merret si shembull për politikën e SBA-ve, sidomos tani kur shohim ngjarjet e botës, por edhe në të ardhmen. Po pra, përveç Kosovës, zonja Albright është greja e parë pra që ka mbajtur këtë post kaq të lartë si sekretare amerikane e shtetit. E dim backgroundin e saj, një refugjati nga Republika Çeke, por natyrisht pra fokusi tek ajo vendosmëri në vitin 1999, natyrisht e merret edhe për faktin që ishte nga SBA, por ishte groja e cila direkt, le të themi, ballafaqoi me diktatorin serb Slobodan Milošević. E vërtet, ballafaqoi direkt me të, ishte, si thuash, motori i gjithë procesit diplomatik që ndodhte aso kohë në Rambuje, dhe ne e dim se si ajo në fakt ndërtoi edhe narrativën e Kosovës pas luftës në liri dhe në një farë forme me ato fjalimet që kujtohen, pra ishte para njerëzve në Kosovë pas lirisë, parashikonte të ardhmen e Kosovës që më pas do të arrinte në pavarësi. Kosova ka ditur ta nderoj, ajo ka qenë disa herë për vizitë këtu, ka një statuj në qendër të Prishtinës, sa ishte gjallë, pra le të themi që
një prej deklaratave të saj është që sa herë pyetëm se cila është arritja ime më e madhe, unë them që kam ndihmuar popullin e Kosovës. Po pikërisht edhe atë që po shohim Xhemal në shkrimet që po bëhen që tani për humbjen e sekretarës së shtetit, gjithnjë përmendet roli i saj në lirinë dhe varësinë e Kosovës si një ndër të arriturat e saj kyçe, por edhe që në një farë forme përfaqësonin qasjen e saj ndaj politikës jashtme. Kosova ka bërë shumë për fat mirë për ta njohur kontributin e saj. Ne shohim edhe në ato reagimet e para që ju lexonit se ajo ka prekur çdo kënd në Kosovë, prej udhëheqësve institucionale politik deri tek individët që kanë përdorur emrin e saj për fëmijët e tyre si një shembull i udhëheqjes jetike për Kosovën. Mirë, flasim tash për atë çfarë kemi dëgjuar nga kongresmeni Torres, pra natyrisht intervista me të bëhej më herët para vdekjes së sekretarës Albright, dhe ju e njihni kongresmenin Torres, pra është njeriu tash kryesor apo jo i demokratëve në Kongresin Amerikan që merret me kauzën e shqiptarëve. Ai sërish pra ka thënë që duhet ketë njohje, që është e pa kompromis pavarësia të njëjtë nga Serbia, por konkretisht së fundi është duke lobuar për antarësimin e Kosovës në NATO. Si shihni mesazhet e tij? Dhe punën që Po, mesazhet janë shumë frymëzuese, në fakt, qoftë për komunitetin shqiptar-amerikan këtu, që ka një kampion të ri, jo vetëm për vendet ku ajo jeton në Bronx, ku ajo është një mbështetës dhe një udhëheqës i denj, por edhe për vendet e tjera të përjardhjes, sidomos për Kosovën, për rolin shumë proaktiv që ai ka marrë në përmendjen e synimeve kryesore të Kosovës në politikën e jashtme dhe se si SBA duhet të mbështesin ato. Dhe është interesante gjem nëse shohim përfaqësuesi Torres tash është ngritur në një nivel tjetër, do të thoja, ka marrë një përkrahje dhe një platformë më gjerë kombëtare, do të thoya, në Amerikë, dhe po shihet se brenda identitetit tij politik, kur ai flet për politikën e jashtme, Kosova është qendrore. Si shteti, cilën ai përsëriti disa herë në intervistën me ju, si aleati më i mirë i SBA-ve në Europën juglindore, unë do doja që ai të thoshte edhe më gjerë, mbase në gjithë Europën nga miqtë e vegjël. Por që ai po e bën këtë me anë të, siç thatë edhe ju, kërkesave letrave që ai ka dërguar për antarësimin e Kosovës në BE dhe në NATO, mbështetjen për edhe përkrahje praktike në mbrojtje që SBA-t mund të bëjnë për Kosovën, edhe insistimin që Kosova të njihet nga gjitha vendet e BE-s, cilat nuk e kanë njohur ende dhe që të njihet më gjërësisht. Por një gjë të fundit që do të veçoja është saktësisht përfaqësuesi Torres po e njeh se kush është mik dhe se kush është jo mjaftueshëm mik në Europën juglindore. Pra ai po e njeh edhe rolin e Kosovës si mbështetës qoftë për rastin e refugjatëve afgan, qoftë tani për krah Ukrainën, dhe po e sheh me dyshim lidhjen e Serbisë me Amerikën, e cila sidomos në Ukrainën, por në përgjithësi ka një politikë të jashtme që nuk është në vijë me SBA-t dhe perëndimin. A mund të sjellë ndonjë rezultat konkret kjo iniciativa ose shtyra përpara idesë për antarësimin e NATO? Ne kemi parë presidentin Osmani të ketë dërguar letër presidentit Biden, por mëse kam parë gjatë javës, s'ka pasur një përgjigje nga Departamenti Amerikan e Shtetit, sipas të cilit pra duhet ndjekur gjitha fazat që është, flasim për atë 10 vjeçarin transformimit të FSK-s, por a besoni që me insistimin e Torres të tjerëve, administratë amerikane do të provoj që ti te kaloj disa prej fazave që të përshpejtohet antarësimi i Kosovës në NATO? Kjo është gjithsesi shpresa, edhe mund të përmendim, domethënë, këtë lloj politikë jashtme me letrën e presidentit Osmani, me përfaqësuesin Torres, kishim në verën që shkoi publikimin që doli nga Qendra Woodrow Wilson këtu në SBA, që gjithashtu bën të thirrje që mbështetja e ardhshme amerikane për Kosovën duhet të jetë
pikërisht antarësimi i Kosovës në NATO dhe njohja nga gjithë vendet e BE-s, kështu që është më rëndësi që përshtohen zërat, dhe unë do të thoja se është më rëndësi që nga Kongresi Amerikan të ketë më shumë presion ndaj administratës amerikane. Pra, edhe ndaj administratës e mikut ton Joe Biden, në mënyrë që ai të mbaj një vëmendje në Kosovë dhe që të kuptoj se ka një lidhshmëri është shumë qartë mes asaj që po ndodh në Ukrainë dhe asaj që do të mund të ndodhte në Kosovë në rast se nuk do të kishte investim që sot në futjen e Kosovës në ambrellën e sigurisë së NATO-s. Konkretisht, ne dim se parteniteti për paqë si një hap i parë mund të arrihet shpejt. Plani i veprimit për antarësimin e Kosovës mund të merr pak më shumë kohë, antarësimi mund të merr pak më shumë kohë për shkak të 4 vendeve mosnjohëse, por që një hap simbolik drejt antarësimit do të ishte më rëndësi, mund të arrijej shpejt, edhe do të thoja si një alternativë do të mund kishte një marrëveshje dypalëshe për mbrojtje nga SHBA-t dhe Kosovën, që së paku vazhdon e forcon ushtrinë e Kosovës dhe zgjeron sferat e bashkëpunimit mes Departamentit Mbrojtjes dhe Departamentit ose Ministrisë së FSK-s në Kosovë. Kjo të duhet ishte një qëllim tjetër, fillimisht me SHBA-t, por edhe me shtetet tjera kyçe siç janë Britania dhe shtetet tjera në Europë kur kjo mund të ndodhë. Por nuk ka diskutim që SHBA-ja duhet të mbetet adresa kryesore, apo jo ne e dim për kaq shumë vjet, pra garda kombëtare e Ajovas, i gjithë zhvillimi i FSK-s në fakt i ushtrisë së Kosovës lidhet direkt me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, pikërisht, për neve mbetet dhe do të jetë përgjithmonë adresa kyçe e mbështetjes si shtet në arenën ndërkombëtare, dhe është marrëdhënie më jetike për Kosovën, për të përsëritur atë që ka thënë gjithherë zonja Albright, SHBA-t janë një këmbë i pazëvendësueshëm një udhëheqje ndërkombëtare, ndërsa për Kosovën mbetet një këmbë i pazëvendësueshëm si miku më i rëndësishëm. Dhe duhet të bëhet më shumë gjithnjë që të ruhet dhe të forcohet ajo marrëdhënie, dhe unë do të thoja James se të duhet bëhet më shumë diplomaci nga ana e Kosovës, që të aktivizoj sa më shumë kongresist brenda grupit të shqiptarëve në kongres, por edhe më gjërësisht në mënyrë që ajo marrëdhënie të merr një kahje strategjike, që të jetë pjesë e një partneriteti strategjik. Pra kjo do të thoja është një hap tjetër konkret që mund bëhet, është realizueshme, të kishte një marrëveshje dypalëse SHBA-Kosovë që edhe pas presidencës Biden artikulon fushat kyçe të bashkëpunimit që do të shtyhen përpara nga çdo administratë amerikane që vjen në të ardhmen, e që jo domosdoshmërisht ka një histori të njerëzve individual që janë marrë me Kosovën më herët. Dhe e kemi diskutuar edhe më herët zoti Gashi, pra që ka një fazë të re, në fakt një lobim të shtuar të Serbisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe mbasi ka pasur akuza që lobi shqiptar është përgjumur pak, por duket sikur tash ka aksione konkrete për të çuar përpara kauzën për ta mbajtur pra në Kongres agjendë çështjen e Kosovës. Gjithsesi, po do të thoya ka hapa pozitiv që janë hedhë edhe nga komuniteti këtu, mbase ka munguar do të thoya një pikë synim për këtë komunitet, dhe pikë synimi do të mund të ishte tani antarësimi i Kosovës në NATO dhe rrjedhëmisht edhe presioni amerikan për antarësimin e Kosovës në BE, dhe kjo do të vendosë si diçka ku njerëzit në komunitet këtu e kanë një qëllim, e kanë një gjë për cilën duhet punojnë çdo herë, duhet përmendin tek përfaqësuesit e tyre. Do të përmendja edhe një gjë tjetër, që kemi një konkurrencë serioz për Kongresin Amerikan që vjen nga vetë e komunitetit shqiptar amerikan. Pra kemi vetat Gashin, që po synon për të ushtruar punën e kongresistit në distriktin e 16, që në fakt ishte ajo që ka ushtruar Elliot Engel më herët. Dhe çdo ditë më shumë po shtohen gjasat se ai si një zë i moderuar demokrat mund të ishte një konkurrencë serioz për Jamal Bowman, që vjen nga krahu progresist i Partisë Demokratike. Pra kjo do të ishte një gjë
tjetër, një simbolik tjetër që do të forconte shumë më shumë ndikimin e qytetarëve amerikanëve për vendet e tyre të prejardhjes në SBA. Dhe është paralajmëruar edhe e ka thënë vetë kryeministri Kurti, por e tha edhe zoti Torres në intervistë, kongresmeni Torres, që shumë shpejt kryeministri Kurti do të vinë në Washington, është përmendur muaji maj, kryeministri Kurti ka folur natyrisht mes tjerash do të takohet me komitetin shqiptar, por jemi të gjithë në pritje për të parë pra se cili do të jetë niveli pritjes. Ka pasur shumë komente, sot Quinti në fakt ka dërguar një vretje për mos lejimin e mbajtjes së zgjedhjeve të Serbisë, pra sa do të jetë e rëndësishme kjo vizitë e kryeministrit Kurti në Washington? Është shumë e rëndësishme për disa rrafshe, domethënë sa do të përkrahet udhëheqësi i ri në Kosovë që një vite më shumë dhe udhëheqësi që ka shumicën dërmuese në kuvend dhe që paraqet një qasje ndryshe nga ata që kanë ardhur para tij. Është një simbolik e rëndësishme do të jetë kjo e pritjes për kryeministrin Kurti dhe për udhëheqësin e qeverisë. Këtë letrën që pam sot edhe disa reagime të mëhershme që kemi parë, në fakt është një gjuhë cilën asnjëherë nuk duam të shohim nga aleatët e Kosovës, e sidomos nga SBA për Kosovën, megjithëse Kosova base me të drejtë insiston që të mos ketë zgjedhje të një shteti tjetër, Serbisë pra në territorin e saj. Kjo për mua do të thotë James se duhet të ketë më shumë diplomaci. Jo se qëndrimet e kësaj qeverie të Kosovës mbase janë të gabuarat, por diçka po ndodh që mbase nuk ka komunikim të vazhdueshëm, nuk ka artikulim, nuk ka shpjegim sa duhet. Kjo duhet të ndodhë sa më shumë në kontakte që Kosova ka edhe besoj edhe shpresoj që vetë kryeministri Kurti do ta ketë mundësinë që të artikuloj qëndrimet e veta, por edhe planin e tij për të forcuar në mënyrë strategjike marrëdhëniet me SBA gjatë vizitës. Nuk do të mjaftonin takimet me Kongresin Amerikan, dënë se aty Kosova ka shumë miq, do duhet kishte një takim në nivelit lartë, shpresoj nga sekretari Blinken, por edhe më shumë nga një përfaqësues i lartë i Shtëpisë të Bardhë dhe zëvendës presidente do të ishte mbase një qëllim shumë i mirë, por së paku takimi nga sekretari i shtetit Blinken do të ishte një diçka e duhur për Kosovën, për ta dhënë një sinjal të qartë për nivelin e miqësisë Kosovë-SBA. Dhe fundit, zoti Gashi, tashmë ka Kosova ambasador, zotin Ilir Dugolli, pra të emëruar, sepse për një kohë gjatë ambasada ishte pa ambasador. Si janë raportet me të, a mund tash pra në mënyrë normale le të themi të vazhdoj puna dinamike e ambasadës së Kosovës në Washington? Besoj që po, domethënë mbase është mirë që personi i cili është tash udhëheqësi i ambasadës së Kosovës në Washington ka ndër karrierat më të gjata në diplomacinë e Kosovës, nëse jo më të gjatën, dhe ka sjell atë profesionalizëm dhe atë përvojë këtu në Washington, dhe ka sjell fakt historikun e marrëdhënieve me Kosovë-SBA dhe se si duhet të zhvillohen ato më tutje. Por që si në Washington, si në vende tjera, mbase ambasadat e Kosovës gjithë nevojnë për më shumë resurse, më shumë mbështetje nga qendra. Unë do të thoja se edhe kjo është një aspekt shumë i rëndësishëm i marrëdhënieve dypalqe që ambasadat, sidomos në vende të kyçe, të kenë stafin e nevojshëm për ta thelluar dhe për të kujdesur për atë marrëdhënie çdo ditë, por që nisja është shumë pozitive, besoj me ambasadorin e ri, por që edhe ai ka nevojë për mbështetje më shumë. Falenderoj shumë zoti Gashi për këtë kontribut në emisionin Prime Time sot. Faleminderit. Si gjithherë ishte kënaqësi. Çdo të mirë. Faleminderit shumë, kemi qenë direkt nga Washingtoni me zotin Drilan Gashi, të nderuar shikues, vetëm pas pak do të lidhem nga New Jersey me Petrit Zogën për të komentuar akoma më shumë mesazhet amerikane ato të kongresmenit Torres, por edhe për të marrë për të tjera reagime, lider të shumë të botërorë që vazhdojnë të reagojnë pas vdekjes së befasishme të ish sekretares amerikane të shtetit Madeleine Albright, që ka vdekur në moshën 84 vjeçare nga kanceri. Të gjithë e kujtojnë rolin e saj, kishte një frym të re diplomacia amerikane në kohën që ajo ishte sekretare e shtetit dhe
siç e ka thënë vetë në një urim që kishte dhënë për 10 vjetorin e pavarësisë së Kosovës në vitin 2018, sa herë që pyetet se për çka është më shumë të krenare, për cilat arritje të saj si sekretare e shtetit është krenare, ajo e thot pra që është më shumë të krenare që ka arritur të ndihmoj popullit të Kosovës. Ishte e jashtëzakonshme pas një diskutim me Madeleine Albright, e lindur në prag të Shqikisë, një refugjat, një hebre që kishte ikur nga atje për në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kishte gjetur lirinë atje, kishte gjetur gjitha mundësitë dhe kishte arritur në majat e politikës amerikane, duke shërbyer si zëri i diplomacisë së shtetit më të fuqishëm në botë dhe ndodhte në një periudhë pra kur kishte një konflikt të ri në territorin e Evropës, e që ishte lufta e Kosovës. Do të shkojmë në New Jersey për të lidhur tash me mikun ton, analistin, komentatorin politik Fetrit Zogaj. Mirëmbrëma zoti Zogaj. Dëgjoj mirë? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit shumë për kohën zoti Zogaj. Fillimisht një reagim tuaj për vdekjen e sekretares amerikane të shtetit Sonja Albright, një figurë e padiskutueshme, sidomos në raport me Kosovën. Po, ekzistojnë në fakt pak lider kështu politik në nivele jo të presidentëve ose të kryeministrave që kanë të rrethuar një farë lloj tregimi për nivelin sfari intelektual, siç ka pasur, siç ka trashëguar pra për një periudhë shumë gjatë sekretarja Albright. Po ashtu edhe për një farë lloj impakti të disa shoqëri në atë periudhën kur Albright ka qenë s'pare si sekretare, por edhe pastaj edhe si një aktiviste, ta themi ashtu, politike, dhe si një opozitare e devotshme ndaj autoritarizmit, ndaj sistemeve politike ku liria, fjala lirë, jetesa në liri në ato shoqëri ka qenë vetëm ëndër. Pa dyshim që Albright e ka një rrethim të bukur për Kosovën dhe Kosova ka një kujtim të bukur nga sekretarja Albright për shkak të periudhës kur aja ka rastisur që të jetë sekretare dhe ne si Kosovë kemi rastisur që të jemi në përpëlitjet tona për liri dhe shtetëndërtim dhe pa dyshim që është një humbje në një aspekt, po nuk do ta themi vetëm humbje, po është edhe një fitore që Kosova e ka ndërtu këtë lidhje në mes një sekretare të shtetit të atij niveli dhe përpjekjes së Kosovës për liri dhe shtetëndërtim. Është një lloj humbje, mirë po besoj shumë që trashëgimia e saj e parapunës në departamentin e shtetit, trashëgimia e saj në rrjetin ndërkombëtar që e ka pasur, nuk do të venitet lehtë, pra do të thoj edhe për një kohë gjatë, sepse Albright ka mbërthy një lloj politikane që ndoshta edhe për shkak të historisë së vet familjare, për shkak të prejave së saj si hebreje, ikjes së saj, edhe gjithçka tjetër e ka mishru punën e saj me disa lëvizje politike në botë që kanë pasur si qëllim lirinë dhe shoqëritë demokratike. Në mesin shumë kujtimeve të saj, zoti Zogaj, shumë shpesh është komentuar roli që ka pasur për të bindur delegacionin e Kosovës në Rambuje për ta pranuar marrëveshjen. Ka pasur Sonja Albright, siç dimë, dhe një raport special me udhëheqësin e delegacionit, atëherë me ish presidentin e Kosovës Hashim Thaçi. Po, mund ta themi ashtu, për shkak e para punës, unë nuk do ta kam qenë i ri, po e kujtoj shumë mirë periudhën e Rambujes, edhe ndoshta është vështirë që të faqësohet delegacioni i Kosovës në atë periudhë, sepse shtyu atë periudhën 2 javore të nënshkrimit të marrëveshjes, për shkak që pa diskutim ishte një elitë politike që ndoshta ishin do njerëz aty, ishte Rugova pa diskutim, po elita që udhëheqte delegacion ishte e re dhe dyshimet që mos po bien në ndonjë trap, kleçk
diplomatike ka qenë shumë e lartë dhe presioni që vinte nga poshtë prej shtabeve të UÇK-s rajonale, po edhe prej vetë shtabit të UÇK-s, ka qenë i atill që është dashur që të merret pak frymë edhe të krijohet një lloj distance, ndoshta vetëm e 2 javore, që të bindej pastaj që nënshkrimi është ai veprimi i drejtë politik që lëvizja së kohë do duhet ta bënte. Dhe padyshim vizioni i Albright besoj unë njohuri që aja mund të kishte në atë kohë se çfarë do bënte pala tjetër, pra pala serbe, se a do ta nënshkronte pala serbe apo jo. Po ndoshta edhe vetë vizioni që edhe nëse do ta nënshkronte pala serbe, aja periudha 3 vjeçare që pastaj të provohet statusi politik i Kosovës përmes një referendumi, ka bërë që presioni t'ia vlej dhe ka bërë që Albright të jep maksimumin e saj që pala shqiptare, pala Kosovës të nënshkruaj këtë marrëveshje. Dhe fati i mirë është që 2 gjëra kanë ndodhur. Para që pala kosovare ka nënshkruar marrëveshjen dhe pa diskutim gjëja tjetër është që pala serb nuk e ka nënshkruar. Po pra dhe në këto momente po ishinim edhe pamjet e rambujes takimeve me presidentin Thaçi, të thotë atë natyrisht vetëm dhe i delegacionit, disa vizita pas luftës të sekretarës Clinton e të sekretarës Albright në Kosovë, por për te Kosovës, pra, zotë Zogaj, zona Albright ishte gruaja e parë që udhëhiqte me diplomacinë amerikane, pra, dhe unë besoj atje ku jetë gjitha televizionet, aktualisht do të bëjmë pak pushim prej luftës në Ukrainë, për të ushuar gjithë vëmendjen, trashëgimi se jashtëzakonshme të zonës Albright. Ka një trashëgimi, absolutisht ka një trashëgimi. Po, është zonja parë në rolin e departamentit të shtetit, që ka udhëhequr departamentin e shtetit. Kemi parasysh që në vitet 90 kanë qenë vitet, do të thotë me pak lexime që mund bën, kanë qenë një vitet të reformave të mëdha dhe një farë optimizmi edhe për faktin që bloku i lindjes, pra bloku sovjetik, ato federatat që ishin u shpërbën dhe kishte një farë pra optimizmi për demokracinë, liberalizmin, për ekonominë e tregut, për zhvillimet që kanë ndodhur në Evropë në atë kohë. Dhe paralelisht kësaj ka pasur edhe zhvillime anësore në kuptimin që udhëheqja Clinton ka dashur që të bëjë disa reforma, pra nuk emërimi një gruaje në departament ka qenë pa diskutim një hap i rëndësishëm që demokratët, sidomos demokratët, pa diskutim që do të tentojnë edhe marrin kredit në vazhdimsi. Mos të harrojmë se ka pasur edhe gra tjera pastaj që kanë udhëhequr departamentin, po që kjo ishte hera parë dhe ka edhe shumë herë të parë, pra në politikën amerikane të atyre viteve që ose është emëruar edhe nga republikanët, gjyqtar gjykatës supreme edhe tutje. Po, sigurisht ka një lloj pauze të vogël, por që ekoja e Albright, pra ekoja mendimi i saj, lufta e saj që demokracia është ai sistemi me cilin ne do të luftojmë, besoj që do të qëndroj dhe në kuadër të kësaj, edhe pse sot pra kemi një vdekje të rangut të saj, Albright do të ketë zona që do të shtyjnë shumë më shumë, ndoshta që mbështetja e SBA-s për atë që po ndodh në Ukrainë do të jetë edhe më e madhe. Ndoshta mund të jetë edhe moment ku mund të thirremi në trashëgiminë e Albright që të rritet një lloj mbështetje, SBA-ja të bëjë shumë më shumë se sa që po bën aktualisht në luftën në Ukrainë. Mira, flasim në pjesën e dytë për intervistën e zotit Torres, pra për raportet ndërmjet Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kosovës. Besoj keni parë tekstit kryesor të intervistës me kongresmenin Torres, që është figura kryesore tash e lobimit për shqiptarët në Kongres. Dhe ka pra, siç e kemi diskutuar, një iniciativë të re për të çuar përpara në Washington idenë që Kosovës i duhet antarësimi i shpejt në NATO, duke marrë shkas agresionin e Rusisë në Ukrainë. Kemi parë zotin Torres të ketë dërguar letra edhe për shtetet mosnjose. Si e shihni punën e tij, angazhimin e tij, ka një momentum të ri të lobimit amerikan, të lobimit në Kongres për Kosovën?
Po, e pas gjithë interesën, gjem vetëm sa për. Konflikti në Ukrainë ose lufta ose invazioni rus në Ukrainë ka ringjallë një pjesë të diskutimeve se çfarë do duhet bëhet me NATO-n edhe në shtetet ku ka prezencë ose edhe ku shihet si një lloj zone, siç është Ballkani, ku siguria është e brisht. Dhe pa diskutim që është jashtëzakonisht pozitive që këto zona të jenë shumë më shumë në Kongresin Amerikan, prej gjitha anëve. Torres ka marrë një iniciativë, pra kemi parë letrat që ka dërgu, ka një me gjas, nuk jam këtu në lidhje të drejt për drejt, po me gjas ka një mbështetje shumë të mirë të shqiptarëve në Bronx dhe jo vetëm në Bronx, po gjithandej SBA-s ku lobi shqiptar, një pjesë e lobit shqiptar është aktiv dhe punon në atë ritëm, dhe kjo është gjë e mirë. Momentumi, unë besoj që është një momentum për ta vërë në pa çështjen e sigurisë në Ballkan shumë më shumë se sa për ta quajtur procesin e antarësimit të Kosovës përpara në NATO. Pra është ne duhet jemi pak a shumë realist, besojmë që ose të analizojmë situatën që për SBA-n kemi pak të vështirë ta besojmë që SBA-ja në këtë moment do të harxhon energji që të fillojë një proces e parapunës që Kosova të njihej nga shtetet që nuk e kanë njohur Kosovën ende, dhe pastaj të fillohet procesi i antarësimit. Ekziston një mundësi që ne çështjen e sigurisë në Ballkan ta vëmë në diskutim shumë më shumë në gjitha forumet diplomatike, në gjitha adresat ku Kosova mund të ketë zë, por që të jemi të kujdesshëm në ambicjet tona që të shfrytëzojmë situatat sikur kjo që është në Ukrainë, që të themi që është koha që Kosova të antarësohet në NATO. Është pak problem të besohet një gjë e tillë, sepse besoj që SBA dhe pjesa më e madhe e shteteve të Bashkimit Evropian janë goxha shumë të shqetësuara me atë çfarë po ndodh në Evropë, në pjesën lindore. Aktualisht nuk po besoj që e shohin Ballkanin si problematik të atij, domethënë situatë problematike të atij niveli që do duhet të ndërhyjë më një herë dhe antarësimi i shteteve që nuk janë anëtare ose që kanë aspirata, siç është Kosova, thuajse vetmja, sepse Serbia ka një pozicion neutral dhe Bosnia që ka një pozicion problematik dëbrendshëm për të bërë anëtare të NATO-s. Pra, e shoh si mundësi shumë të mirë që të bëhet shumë më shumë zoni i shqiptarëve të Kosovës përmes kongresistëve në Kongresin Amerikan të shkojë shumë më lart, mirë po të kemi parasysh që ta analizojmë kontekstin dhe të themi se çfarë mund të bëjmë dhe jo çfarë duam të bëjmë si ëndër, si qëllim final. Pra janë entuziazmi që themi është pra gjasat që periudat të shkurtohen, pra janë 3 faza dhe pam edhe një reagim të Departamentit Amerikan të Shtetit që pra FSK duhet ta respektojë ata fatën 10 vjeçar për shndrimin në ushtri. Unë besoj, domethënë qëndrimi amerikan mbetet i tillë përderisa ndoshta nuk ka ndonjë zhvillim tjetër dramatik e ku e parapunës 4 shtetet anëtare të NATO-s do të merrnin një qendrim pronjojës së Kosovës dhe të fillojë një iniciativë për antarësim. Pra unë nuk besoj që kjo do të ndodhë shpejt. Ajo çfarë unë kisha pritur është që të bëhet shumë më shumë punë në drejtim të një arritjes së një marrëveshje, e tha dhe ndërloni më herët, të kemi pasur në debate shumë kohë më përpara, që Kosova të nënshkruajë një marrëveshje të sigurisë, megjithëse është e vogël, ka ndonjë ndikim shumë të madh global, gati edhe rajonal, po ekzistojnë marrëveshje të sigurisë, siç është ajo mes Japonisë dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës, që ato modele mund të merren dhe të adaptohen, të realizohen mes Kosovës dhe SBA-s. Pra mund të ishte si një mundësi e mirë që modeli një marrëveshje që ekziston prej pas luftës dytë botërore mes të SBA-s dhe Japonisë të qitet në një nivel në mes Kosovës dhe SBA-s këtu. Ndoshta kjo mund të ishte një iniciativë
e parë. E sigurisht, duke mos hequr dorë asnjëherë nga ideja për të bërë anëtare e NATO-s, sepse e shohim tash, sa e rëndësishme është për shtetet, ta themi, pjesët së Baltikut, sa e rëndësishme është pjesë qëndrimi i tyre ose qëndrimi i tyre politik i viteve 90-ta që të bëhen pjesë e NATO-s, se sot po ruhet suvereniteti i tyre pikërisht për shkak se ato shtete janë në NATO dhe sot po sulmohet, po luftohet ashpër në Ukrainë pikërisht pse Ukraina nuk është pjesë e NATO-s. Pra, qëndrimi për NATO sigurisht që çdo ashtë të mishrohet me shumë marrëveshje tjera anësore dhe të ketë një lloj vizioni se kur mund të arrihet një objektive tillë që madhore pa diskutim. Tani, është paralajmëruar një vizitë e kryeministrit Kurti, vetë kryeministri Kurti dje në një intervistë për televizionin publik ka thënë se do të shkojnë në maj, edhe kongresmeni Torres ka paralajmëruar një vizitë të shpejtë dhe kemi diskutuar shumë gjatë. Zoti Zogaj e ka ishte paralajmëruar kryeministri në nëntor, do të realizojnë në maj. Sa rëndësishme do të jetë vizita, sa rëndësishme do të jetë se me këta kohët atje? Ta themi kështu, zoti Kurti do i duhet goxha shumë angazhim që ta krijojë një relacion jo personal, po institucional, duke qenë në pozitën e kryeministrit mes Kosovës dhe SBA-s, për arsye që ne të gjithë e dimë në periudhën kur dhe kemi qenë në Kosovë, e dimë shumë mirë që qëndrimi i zotit Kurti ka qenë goxha shumë problematik në shumë nisma, cilat SBA-ja i ka pasur kështu pozicione të qarta që Kosova do duhet të ecë përpara me ato nisma që SBA ka mbështetur. Dhe zoti Kurti do ta ketë pak vështirë krijimin e atyre relacioneve të mirëbesimit, ta themi kështu, në mes të administratës aktuale ose një administrate të ardhshme dhe ti. I duhet kohë, do të jetë shumë e rëndësishme se cili do të jetë niveli i përfaqësimit. Pra, është jashtëzakonisht e rëndësishme nëse zoti Kurti do të takojë me shtëpinë e bardhë dhe me kënd në shtëpinë e bardhë, do të takojë me departamentin e shtetit dhe me kënd në departamentin e shtetit, do të takojë me departamentin e mbrojtjes dhe në Pentagon dhe me kënd atje, ose edhe ndoshta edhe në departamentin e energjisë dhe të tjera. Dhe pa diskutim është jashtëzakonisht e rëndësishme se me këtë do të takohet në Kongres, në Dom të Përfaqësuesve dhe Senat. Jashtëzakonisht e rëndësishme është që politika e jashtme e Kosovës ta riorganizoj pak komunikimin mes Kosovës, institucionet të Kosovës, liderëve të ri politik dhe që tashmë janë edhe disa senator, kongresist, do thotë të ri, të cilët nuk e njohin shumë mirë Kosovën, që kanë ndoshta perceptime të ndryshme për Kosovën, ndoshta që kanë perceptime të ndryshme edhe për vetë zotin Kurti. Është e rëndësishme niveli politik i takimeve absolutisht po, se sa do t'ja arrijë zoti Kurti dhe stafi i tij, kjo mbetet shihet, po që do t'ishte në interes të Kosovës që sa më i lartë ishte niveli i përfaqësimit politik që do të takonte zoti Kurti në shtëpinë e bardhë dhe në Kongres. Aty do të shihej edhe një lloj investimi që SBA-ja do të bën pastaj në zotin Kurti dhe në qeverinë. Tani, një tjetër qarje në këto raporte ndërmjet Kosovës dhe SBA-s vjen sot me një reagim të ashpër të vendeve të Kuintit, pra që udhëhiqen natyrisht nga SBA-t për shkak të vendimit të Kosovës për të mos lejuar mbajtjen e zgjedhjeve të Serbisë në territorin e saj. Gjua ka qenë goxha e rëndë, ka thënë që ky vendim SBA-ja, pra Britania e Madhe, Franca, Gjermania dhe Italia, kanë thënë që ky vendim i qeverisë Kurti i minon aspiratat evropiane të Kosovës. Si mund të ndikojë kjo në këto raporte? Absolutisht. Deklarata ishte, nuk e di nëse ka pasur një deklarat kaq të ashpër në vitet e fundit, ndoshta me vite, kaq të ashpër të 5 shteteve që përbën Kuintin dhe që SBA-ja është një prej tyre, por që janë edhe 4 shtete evropiane, shumë të rëndësishme për Kosovën.
një deklaratë përbashkë ku e kanë kritikuar jashtëzakonisht shumë qëndrimin e zotit Kurti në raport me zgjedhjet. Dhe duhet ta kemi një gjë parasysh. Nuk besoj që është ndonjë dëshirë personale këtyre shteteve që Serbia të organizojë zgjedhje në Kosovë pa një lloj ndërmjetësimi. Po çështja është diku tjetër dhe është shumë më lart, besoj unë. 5 shtetet e Quintit janë jashtëzakonisht të shqetësuara nëse aktualisht shpërthen një lloj tensioni në Ballkanin Perëndimor si pasojë e disa veprime që mund t'i quajmë populiste. Dhe është shumë e rëndësishme për Quintin, për SHBA-n dhe për Bashkimin Evropian që Serbia të mos shkoj më tutje në krah të Rusisë. Pra, është absolutisht e qartë kjo gjë. Dhe absolutisht Serbia është duke luajtur këtë kartën e negocimit që nëse nuk kam ndonjë favor, nuk kam ndonjë kompromis këndej, unë mund të vazhdoj në anën tjetër. Dhe është e rëndësishme që në periudha të caktuara historike do duhet jemi të kujdesshëm se çfarë vendimesh populiste po marrim, sepse ato mund të na kushtojnë shumë më vonë edhe shumë më shumë. Sesa një marrëveshje që mund të bëhej një propozim, unë nuk besoj që është bërë publik plani i Quintit për zgjedhjet, pra propozimi i Quintit për zgjedhjet, po nëse do të ishte i Quintit, qeveria e Kurtit mund të nxirrej në kuptimin që mund të arsyetohej që ishte një propozim i Quintit edhe ne nuk mund ta refuzonim në këtë periudhë shumë të ndjeshme të sigurisë, dhe të mos krijonte këtë lloj qarje. Zoti Kurti nuk është hera e parë që krijon këtë lloj qarje dhe për atë thash që do të jetë jashtëzakonisht e rëndësishme të shihet vizita e zotit Kurti në SHBA, sepse në Evropë ka pasur se s'ka pasur vizita dhe nuk e dim se si janë raportet me ta, por nëse raportet në takime direkte mundet zoti Kurti ta ndroj rrëfimin e tij për disa pozicione që janë problematike. Zgjedhjet, ndoshta investimin në energji, dialogu deri dikund dhe disa çështje tjera që SHBA-ja i ka konsideruar si pozicione pak të reja problematike dhe që nuk e forcojnë raportin mes Kosovës dhe SHBA-s. Kjo është punë shumë e madhe që zoti Kurti do ta ketë përpara, shpresoj që do t'ja dalë, por që vendimet e tilla mund të lejnë pasoja afatgjata, u tha në deklaratën e Quintit, cënojnë të ardhmen evropiane të Kosovës. Kjo është goxha e rëndë, me të drejtën. Ne synimi jonë është që të antarësohemi në BE dhe që të kemi absolutisht raporte shumë strategjike, partneriteti strategjik me SHBA. Nëse të dyja dëmtohen, ne nuk kemi opsion alternativ siç ka fshiu ynë verior, që nëse nuk i shkon BE-ja si duhet, mund të shkoj në Rusi, mund të shkoj në Kinë, ne nuk e kemi atë opsion. Në fund duhet ju pyes për një opinion tuaj, sepse është diskutim më i gjatë, por për vitin e parë të qeverisës Kurti 2. A ka ndryshuar, a ka mbajtur premtime zoti Kurti? Është pak problematike të themi që kanë mbajtur premtimet. Ndoshta edhe periudha e post pandemisë, ta themi ashtu se po vazhdon, po ajo i ka ndiku pak që tjetë një optimizëm në muajt e parë, pra vitin e kalum, vera vitit kalum ishte një lloj optimizmi që qeveria me politikat e saj ekonomike ka kriju një farë lloj infuzioni ekonomik edhe qytetarët edhe po gjejnë punë më lehtë, edhe po jetojnë më mirë. Por që paralelisht e kanë shoqëruar disa, ta themi ashtu, skandale mediale, të cilat ndoshta nuk kanë qenë shumë të mëdha, por që nuk janë pritur që do të ndodhin gjatë qeverisë së zotit Kurti. Në lidhje me premtimet, shihni, në 2 ditë para se të mbaheshin zgjedhjet, ta themi me premtimet që ka fituar zgjedhjet zoti Kurti. 2 ditë para se të mbaheshin zgjedhjet në Kosovë, në 12 shkurt nëse s'gaboj, zoti Kurti pa të thënë që ne do të vendosim reciprocitet, pra me këto premtime ka fituar zgjedhjet, ne do të vendosim reciprocitet me Serbinë, ndoshta jo në ditët e para, por në javët e para e kurse si muajt e parë.
Dhe ka kësi lloj premtimesh me të cilat mund të kapemi për zotin Kurti dhe themi që me premtime për të cilat ju keni ardhur në qeveri, nuk është që i keni realizuar. Pra ka sa të duash atë lloj premtime të cilat qeveria Kurti nuk ka realizuar. E mos themi pastaj për një pjesë të kryesisht për një pjesë skandaleve për politikën e jashtme që disa kanë qenë edhe kështu amatoreske, por që ato e bëjnë skandalin në vetvete, e bëjnë problematik nëse udhëheq politikën e jashtme. Është tentu edhe aty me gjas, është tentu një punë e mirë që të bëhet, edhe që e ka pasur një lloj mbështetje tek opinioni publik në raport me drejtësinë, por që ka pasur një problem më të madh tek pjesa BE-s, ku nuk është që janë në favor të një vettingu shumë të gjanë në sistemin e drejtësisë, por që besoj nëse vendosja do ta kishte seriozisht, do të ishte ndihmesa më e madhe që mund t'i bëhet përmirësimit të qeverisjes në Kosovë përmes një riformatimi komplet të sistemit të drejtësisë dhe përmes një kthimit besimit në sistemin e drejtësisë. Premtime me cilat ka fituar zoti Kurti në zgjedhje nuk janë ato me cilat tashmë mund ta masim zotin Kurti, po mund ta shohim tek pjesa tjetër, tek pjesa ekonomike, ndoshta tek pjesa drejtësisë. Por që në të drejtën në këtë një vit nuk është parë që do të ketë këtë lloj rënje të paktën në media, një farë lloj besimi, një farë lloj shpresë që ndryshimi ka ardhur, ai tashmë vetëm do ta merr vetën nga dita në ditë. Mirë, ju falenderoj shumë zoti Zogaj për këtë lidhje direkte në prime time për kontributin në këtë emision. Faleminderit. Faleminderit shumë, kemi qenë direkt nga New Jersey me Petrit Zogaj. Do të kthehemi në fund të tjera reagimeve për vdekjen e sekretares amerikane të shtetit Madeleine Albright. Ndëruar shikues, nëse regjia kemi reagimin e Bill Clinton, ish presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, bashkëpunëtori i saj më i ngushtë që ka postuar një letër të gjatë edhe në të cilin e përmend Kosovën 2 herë, e përmend punën e saj për ndalur gjenocidin në Kosovë dhe tregon në fakt se udhëtimi i tyre i fundit i përbashkët ka qenë në Kosovë. Po lexoj fillimisht këtë pjesën për Kosovën në fund. Para gati 3 vitesh ne e bëm udhëtimin ton të fundit të përbashkët për ta festuar 20 vjetorin e luftës së Kosovës për pavarësi, ku ata ia dedikuan një statuj, ia ngritën një statuj. Mund të them që kjo ishte një ditë shumë e lumtur për të, ka thënë presidenti Clinton. Hillary dhe unë jemi thellësisht të pikëlluar me vdekjen e Madeleine Albright. Ajo ishte një prej sekretarëve të shtetit më të mira, një ambasadore në OKB e jashtëzakonshme, një profesoresh briljante dhe një qenie njerëzore e jashtëzakonshme. Pak lider kanë qenë aq perfekt për ta kryer punën e cila u është besuar, thot presidenti Clinton, si një fëmijë i cili vinte nga një Evropë që kishte luftë. Madeleine dhe familja e saj 2 herë vendosën që të ikin nga shtëpia e tyre. Me përfundimin e luftës së ftohtë, ata u nisin një epokë e re e ndërvarshmërisë dhe ajo u bë zëri i Amerikës në OKB. Pastaj arriti deri tek kreu i departamentit të shtetit, ku ishte një forcë pasionante për liri, për demokraci dhe për të drejtat e njerëzit. Ajo i dinte që vendimet e Amerikës ishin aq të rëndësishme sa do të bënin diferencën për jetën e njerëzve kudo në botë. Punën e saj e mori si një obligim dhe si një mundësi dhe e bëri këtë më së shumti për të çuar përpara paqen, sigurinë dhe prosperitetin e përbashkët, duke ndaluar pastrimin etnik në Bosnjë dhe në Kosovë, duke përkrahur zgjerimin e NATO-s në Evropën qendrore, duke luftuar kundër armëve bërthamore, duke zgjeruar përpjekjet e SBA-s për të forcuar shoqëritë civile kudo në botë, për të ulur nivelin e varfërisë dhe për të ndihmuar shtetet në zhvillim e sipër. Para 2 javësh ishte biseda ime e fundit me të dhe ajo kur nuk e humbi atë sensin e humorit dhe tha se do të ishe gatshme që të vishte çizmet dhe ta përkrahte Ukrainën në luftën e saj për të ruajtur lirinë dhe demokracinë. Hillary dhe unë do të jemi gjithmonë mirënjohës për këtë miqësi të jashtëzakonshme,
të mrekullueshme që kemi pasur me të dhe për gjitha këshillat që kemi marrë nga ajo për vitet të tëra. Vdekja e Medlin është një humbje e madhe për botën në një kohë kur ende na duan të mësojmë leksione të jetës, por e dim që trashëgimia e saj do të jetojë gjatë tek gjithë studentët mësirat që i ka mësuar në Georgetown, tek të gjithë që ajo i ka inspiruar me rrugtimin e saj të jashtëzakonshëm nga një refugjate në të qenit sekretare shtetit dhe do të jetoj trashëgimia e saj, thot presidenti Clinton, tek gjithë njerëzit kudo në botë të cilët janë gjallë dhe po jetojnë më mirë për shkak të shërbimit të saj. Dhe këta jemi ne, natyrisht, shqiptarët e Kosovës. Dhe pra në fund, para 3 vitesh, udhëtuam bashkë në Prishtinë për statujën e saj, ajo ishte shumë e lumtur. Mendimet tona janë me Elise, me Anne, me Katy, me niprit dhe mbesat e saj, me vllahën e saj John, me motrën Kathy dhe me këtë që e ka dashur aq shumë sa e kemi dashur ne. Ka thënë Bill Clinton në mesazhin e tij drejtuar pra botës me rastin e vdekjes së Madeleine Albright, ish sekretare amerikane shtetit. Tani për të tjera reagime do të na ndiqni në faqen tonë në Facebook, kanal 10 të nderuar shikues, por lajmi i orëve të fundit, pra vdekja nga kanceri e Madeleine Albright, mikës së madhe të Kosovës, e cila ka vdekur në moshën 84 vjeçare dhe përsërisërish në disa herë ka thënë që arritja e saj më e madhe jetësore si sekretare shtetit ka qenë ndihma për çlirimin e popullit të Kosovës, qoftë i bekuar natyrisht kujtimi për të. Falenderoj për vëmendjen në këtë edicion special të emisionit Prime Time këtu në Kanal 10, pas pak të tjera zhvillime sportive të jashtëzakonshme, një tjetër ekskluzive, Gramos Vokri, në ditën kur është eliminuar nga Federata e Futbollit të Kosovës dhe është pamundsuar gara për kreun e FFK-s, vjen pas pak në Politikon me Kushinim Sadikun për rrëfimin e tij, atë çfarë pritet të ndodhë në ditët në vazhdim me institucionin më të lartë të futbollit në vend. Faleminderit për momentin. Natë.